Kjo nuk pritej, Harry dhe Meghan nuk pranohen si shtetas nga Kanadaja. Pas vendimit të papritur të princit Harry dhe Meghan për t'u larguar nga familja mbretërore, duket se ka nisur problemet për çiftin. Pasi të bëheshin të pavarur financiarisht, plani dyshes ishte të zhvendosej në Kanada. Mirë po duket se plani është prishur pasi Kanadaja nuk i ka pranuar si shtetas Meghan dhe Harryn. Si pas mail, plani tyre për të jetuar në Kanada shkeliqet. Si përgjigje njoftimit të papritur të një plani të paqartë dhe evolucionar për dukën dhe dukeshën, princin Harry dhe Meghan të transferohen në Kanada, duke mbetur pjesë e familjes mbretërore është përgjigje e qeverisë Trudej duhet të jetë thjesht dhe e përmbledhur jo. Jeni të mirë pritur të vizitoni vendin, por për aq kohë sa jeni mbretër, Kanadaja nuk mund t'ju lejoj të vini të qëndroni pasi prish një tabu kushtetuese të pashprehur, shprehet në artikullin e publikuar. Meghan dhe Harry ende nuk kanë reaguar pas këtij lajmi dhe s'dihet se çvendim do të marrë çifti pas këtij njoftimi.